Unë kam pasë rasin që, nuk e di, a e tash është i vdekur, për disa kolegra ti e din, kemi pasë një farë komunikimi koqat afert mas natën anës. Në kërë rasin disa vene me qenë bashkë, për kohë gjatë, po flasë personalisht natën anën, edhe pasaj në, nëse nuk ka bëjt 2000-2001, edhe sidomos në 2001 kërë kemi negociuar për qeverisjen atëherë. I kujtohet, kur Bajram Recepi u zgjat kryeministër, u zgjatën bisedimet për qeveri. Janë këtu tri momente që, si me thonë, kohë gjatë kemi qenë bashkë, dhe kemi biseduar temat të ndryshme. Edhe kemi pas rasin të bisedojmë gjërat nga më të ndryshmet. Për shkakun një nga, që po e thamë për të ju për herë të parë, këtu në sedi akëm në Prishtinë, a në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në 99-2000, në bashkë kemi qenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E kam pyetur drejt për drejt, unë personalisht, në përmë, qa u bon kjo që në mas në 92-tës, zgjedhjet parlamentare, presidentit, qeverisë, nuk u bas një përpjekje me pas më pregadit edhe për këtë pjesën tjetër. Në armatime, në para, atë një përpjekje, po. Edhe, se kam thanë, nuk e kam thanë asë kundë. Ajme ka thanë kështu. Nuk është e vërtit. A ti tha të kujtuar ta kur ka qenë Ministria e Mbrojtjes edhe Erandit, është po. Ne e kemi kriju. Për natë e... 1-2. Në asë një herë, në asë një sekundë, nuk e në mendu ndryshe. Duhet e përgatitën në dy dyja rrugët. Edhe nuk kam qenë në asë në ajebë. Ajme ka thanë. Që në shnajim që ne mund me këtë rrugë marë të të liria, të marë pasi Shqerbien për balë. Pra nda e kemi mbledhur policinë, pra nda e kemi mbledhur Ministrinë e Mbrojtjes. Pra nda e kemi mobilizu funde, ka pas strategjie, ka pas plane, edhe unë përshqyqoj që ishte vërtet. Unë isha dëshmitarës si djali i rinës e kohë që ishën burgos me 10 njerës. Përsa me edhe, edhe tha problemi, tha kur në kanë burgos me listë. Me listë. Kërën përgos njerëzit me listë, mranë e natës. Dhe kur gjithë gjithë që aforë në zyre, është interpretuar në zyre të udhëves, dhe me thonë atje ju kanë shfaqë, aty e qenë burgosër, atërë ma e kemi dërprej. Që e kemi dërprej? Atërë unë ma nuk kam ba asë një veprim, sepse nuk kam pas siguri. Ska pas siguri, pra është gjeri i kërcnu, po. Unë s'kam pas ma siguri dhe nuk kam qenë i sigurët në zyret e mija kush është dhe ku punën. Dhe nga përvoja që më kanë dojë, godite që kanë dojë me mnisi në randit, edhe në mbrojtjes, përfundimisht, kështu më ka thonë, ne ma nuk kemi basë një veprim, sepse s'kam pojtë kujtë i pësej. Letë e keni posë ju, tha, jashtë atje, në për banesa, ndërtesa, të pasaj dikun malë, unë e kam pasë këtu, dhe këtu e kam pa që, për pjekja ju në që ishte ba, dikush, atje mrena e ka shkatëruar dhe ajë dikushi është në vazhdimësi mrena nesh. Unë s'këm pas mekanizma me zbulu, po. Unë s'këm pas mekanizma me zbulu kush e në të njerës. Na nuk kemi pas mekanizma që është e vërtet që s'këm pas asë mekanizma tërë me ditë kush ku punën e që ka banë. Dhe si e ti të ka qenë vetëm një rrugë. Ka qenë rëzikë më shkatëru, ose më rënu komplet levizja demokratikën këtë lida demokratikë, ose me ndërprej këtë aktivitet mas goditës që ka morë Ministria Mbrojtjes edhe randi këtë, me ka thonë Ibrahim Rëgova edhe me ka thonë po, jo, ne e kemi filluar mas pare këtë punë, e kemi ndërprej, sepse jemi shkatëruan nga mranda. Kanë qenë të rëzikuar.